Sokol, ti para disa vitesh ke pësuar një dëmtim që të ka bërë të shkëputesh për një kohë relativisht të gjatë nga futbolli. Si ka qenë për ty ajo periudhë dhe nuk e di nëse ke pas ndonjëherë mendim për të larguar përgjithmonë nga futbolli apo e ke pasur frikë nëse ky dëmtim do të pengonte për të vazhduar futbollin? Është histori e gjatë dhe dramatike për mua, jo vetëm për mua, por për familjen time, sepse ka qenë në moshën 20 vjeçare, ku ka qenë kulmi im si një talent i ri që po dilte, isha me kombëtaren U19, po ashtu dhe me kombëtaren U21, shpresat ishin të mëdha për të bërë një lojtar i madh, dhe kështu që ndodhi një dëmtim, i dëmtimi i cili mbajti 13 muaj jashtë futbollit, ishi dëmtim që le të themi fyrje e këmbës, larg qoftë, mos i ndodhi asnjë se është diçka shumë e madhe, dëmtim shumë i rëndë për një futbollist, është ndër gjërat më të vështira për të rikuperuar. Unë kisha një dëmtim, kisha me rrënzat e kofshave, me muskujt e kofshave që kisha shumë dhimbje dhe doktorat nuk e gjenin dhe nga vinte. Dhe kështu që erdhi periudha që kam shkuar në Gjermani, në Itali, më thonin ke këtë, ke atë, por zgjidhje nuk kisha, kisha akoma dhimbje kështu me radhë. Erdhi një moment që unë e lash sportin sepse nuk po gjeje zgjidhje. Por fatmirësisht kur është ajo që është ajo thënia që njeriu do ta kërkoj shërimin, dhe unë në atë periudhë kam qenë në Itali tek motra, se kam qenë duke jetuar në Itali bashkë me familjen, dhe kam qenë palestra, po tregoj vetëm fraksionin ku e kam gjetur shërimin më saktë. Aty kam takuar një person dhe ishte një ish futbollist dhe më pyeti dhe biseduam bashkë dhe më tha, unë njoj doktor, tha, është një doktor në Venecia, tha, në Itali, që është marrë shumë futbollist dhe shkoj herë atje, tha. Dhe unë shkova atje, më bërë një kontrol dhe imaginoj, dhe më thënë, unë kisha dhimbje këtë muskuj të kofshave, ku nuk mund vrapoja asë një moment, nuk me zorë unë greja mëgjes, sidomos mëgjes, dhe ishte katastrofë për një njeri edhe për tjetu, jo vetëm për të luet e futbol, që s'boj e fjalë, dhe unë kisha probleme dhëndë. Dhe imaginoje, nuk kisha infekcion të këdhëmbët, të këdhëmbët e syut, si që i themi ne, 4 të dhëmbëva e syrit. Dhe a i më bëri disë kontrole dhe më tha përsëri dhe që më kishë thua të doktorët gjë marë një në Itali, dhe në i thash, unë kam 13 mujë që i bëjë shërbimin asaj smuni që më në thoni ju, po të 13 mujë dhe nuk të ka galuar, po e thash, unë kam 13 mujë dhe nuk ka galuar. Dhe tha, atëherë ti ke probleme tjera, tha që mund të keshe koka, tha, ndo një infekcion në gjë, tha, ose tek këmbët poshtë, tha, që në momentin që kjo ti e ke këtë gjë, tha, ajo gjen pikën më të dobët të trupit dhe aty të godet. Dhe fatmirësisht ai ma gjeti dhe kishte këtë dhëmbët, i hoqa dhëmbët dhe për 3 ditë futi në fushë. Imagjinoje, nga 13 muaj i dëmtuar, kur nuk mund të luaj më futboll, më çoi tek dentisti, kirurgu, i hoqa 4 dhëmballe të syut dhe më tha shko luaj. Imagjinoje, ka qenë diçka. Ka qenë dhe si një mrekulli për ty. Po pa tjetër, sepse ishte era parë që aje kishte klinikën 4-4 dhe më tha mu ikë poshtë tani me vrapë dhe hajde sipër, që unë kisha tre më të mund nuk, jo të vrapoj, më zorecja. Dhe shkodën 4 parë dhe erdha, thash jam mirë, thash, po sigurisht që dhe jesh mirë, më tha mu e këshu që ka e moment shumë i vështirë dhe i lumtur njëkohësisht, duke u rikthyer. Pastaj u riktheve këtë Tirana, sigurisht jo në pulmin më të mirë,